Ta kam bërë dhe njërë pyetjen, kemi qenë në lidhje Skype. Ti e ke ndarë, e ke zgjedhur rrugën tënde se çfarë do bësh, apo është ende herët për të folur për këtë? Jo, nuk është se është herët apo vonë për të folur për këtë, unë nuk e kam ndarë ende, sepse unë kam besuar dhe jam përpjekur gjatë gjithë këtyre muajve të flas edhe me miqtë e tjerë, me kolegët e tjerë, për të formuar një listë të përbashkët. Me ata që janë në parlament? Me të gjithë. Jo vetëm me ata që janë në parlament, edhe ata që janë jashtë parlamentit. Unë besoj që situata aktuale, konteksti aktual politik në Shqipëri, ka nevojë për një front të bashkuar opozitar, një listë të përbashkët, për të paraqitur një alternativë qeverisës ndaj Ramës. Mendoj që ndarja në parti veç e veç do e dobësonte shumë kauzën opozitare dhe do forconte pushtetin aktual, jo vetëm te Edi Ramës, por atë që unë e quaj triumvirati, Rama, Berisha, Meta, ose Rama, Basha, Kryemadhe. Pra, ajo që po thua është që ti mendon një front opozitar i cili është front kundër dy palve, sepse ne njohim dy palë të cilat janë në përplasje të hapur me njëra tjetërën, që është Partia Socialiste nga njëra anë dhe Opozita e Bashkuar, ku është Lëvizja Socialiste për Ndërkrim dhe Partia Demokratike nga anë tjetërën. Këtu s'mund t'jem dakord. Nuk i shof si dy palë kundër njëra tjetërës, unë përkundrazi i shof. Po pra, tani, kjo listë që thua ti është një listë e cila do t'jetë kundër këture dy palve. Po, unë besoj që Shqipëria sot ka nevoj për një front opozitar ndryshe nga PS, PD dhe LSI. Kush mund t'jenë aty brënda, kë përfshin? Çdo individ dhe çdo parti politike e cila nuk ka lidhje me të shkuarën, e cila nuk ka mëkate të shkuarës, e cila ofron shpresë dhe alternativë qeverisës.